periut pazakonshëm nga kuvendi Shqipëris, ku Komisioni Parlamentar ka rëzuar deketin e Presidentit të Republikës për çështjen e Kutrintit, që është një çështje tjetër po kaq e madhe që ka të bëjë me trashëgiminë tonë kulturore dhe me identitetin tonë kombëtar. Dhe që na risolli dhe njëherë një sjellje tërësisht arrogante në raport me konsultimin, në raport me dëgjesën ndaj ekspertëve të fushës, ndaj atyre të shoqërisë civile, të cilët u përjashtuan sot në një mënyrë tërësisht brutale. Dhe që tregon qartë se deputetët që kanë vepruar këtë mënyrë janë tërësisht të diktuar politikisht për të ecur drejt skenarit të rrezikimit të njerëz prej pasurive më të çmuara kulturore dhe kombëtare, siç është Kutrinti, vetëm për arsye tërësisht errëta, tërësisht korruptive dhe ndoshta motive edhe më të thella se sa kaq, pse jo dhe shkomtarizuese, sepse nuk kemi të bëjmë me një rast të veçantë, por kemi të bëjmë me një vazhdimësi sistematike të goditjes së trashëgimisë kulturore, jo vetëm në Tiranë, jo vetëm në Durrës, por tashmë edhe në Kutrinë dhe në shumë zonat të tjera të vendit tonë. Ndaj, do të dëshiroja dhe do të uroja që deputetët në seancë plenare t'i dëgjojnë edhe t'i lexojnë të gjitha argumentet në dekretin përkatës, që kanë të bëjnë me shkeljen e kushtetutës dhe të vetë preambullës së saj, që kanë të bëjnë me shkeljen e konventave ndërkombëtare, ku Shqipëria aderon, dhe me shumë akte të tjera që demonstrojnë paligjshmëri dhe mungesën totale të transparencës se një iniciative të tillë.